përcaktim strategjik i Maqedonisë së Veriut. Stabilitet i rritur politik. Rritje e investimeve direkte të huaja. Rritje e brutoprodhimit vendor. Ulje e papunësisë. Garancë për siguri. Luftë kundër terrorizmit global. Ne jemi NATO. Republika e Maqedonisë së Veriut edhe zyrtarisht është bërë antare aliancës më të madhe ushtarake politike si që është NATO. Maqedonia e Veriut bëhet vendi 30 antari NATO-s me të drejtë vote dhe vendimi. Para selisë së NATO-s në Bruxelles u vendos shtiza dhe u ngrit flamuri i Maqedonisë së Veriut, i cili do të qëndroj i barabart bashkë me 29 flamujt e tjerë të antareve të aliancës. Flamuri i Maqedonisë u ngrit edhe para selisë së komandës kryesore në Mons, dhe në komandën e NATO-s në Norfolk, SHBA, duke e shënuar pranimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Me antarësimin e saj në NATO, Maqedonisë së Veriut njëkohësisht i rritet edhe siguria në të gjitha aspektet. Integrimi në NATO do të thotë kufin të fuqishëm shtetëror, siguri dhe stabilitet për qytetarët e saj dhe për gjeneratët e ardhshme. Alianca e NATO-s do të thotë mbrojtje më e mirë nëpërmjet konceptit të resurseve të bashkuara ndërmjet aliatëve, e të cilat kushtojnë më pak e janë shumë më mobile. Në përmjet pjesëmarjes së armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut në operacionet të ndryshme, mundësohet kontroli praktik i trajnimit të njësiteve, si dhe kontrol të shkallës së aftësis operative të çdo individi për pjesëmarje në intervenime. Leksionet e mësuara paraqesin përvojë të madhe në planifikimin e armatës. Me ligjin e miratuar të mbrojtjes, Republika e Maqedonisë së Veriut do të kalojë nga mbrojtja individuale në sistemin e mbrojtjes kolektive, që është edhe përfitimi më i madh i dukshëm nga antarësimi në aliancë. Me ligjin e mbrojtjes, plotësisht është rregulluar se si do të zbatohet neni 5 nga marrëveshja veriatlantike, i njohur si të gjithë për një, një për të gjithë, nen që i detyrohet antarët e aliancës që të mbrojnë njëri tjetrin dhe garanton frymën e solidaritetit dhe mbrojtjes kolektive. Ai nen është për një shtetë si Maqedonia e Veriut relativisht i vogël, në rrethana komplekse rajonale, globale, e jep mundësinë që qytetarët e saj të ndjehen më të mbrojtur, më të sigurt, pasi sulmi e një antari, rreziku ndaj një antarje, është sulm dhe rrezik për të gjithë. Për këtë arsye, antarësimi në NATO është sukses, siguri dhe sovranitet i shtetit. Me antarësimin në NATO, Maqedonia e Veriut futet në aliancë e cila funksionon sipas rregulloreve dhe rregullave. Me plotësimin e detyrimeve të vendit, krijojmë shtet funksional në të cilin sundojnë rendi dhe ligji dhe ku institucionet janë në shërbim të qytetarëve të hapura dhe llogarindhënëse. Te kalimi i konteksteve ndërshtetërore dhe siguria e lartë e kufive shpije drejt avancimit të konkurrencës dhe atraksionit të vendit për bizneset e jashtme. Kjo u konfirmua me anë të shembujve të vendeve të cilat viteve të fundit u integruan në NATO. Maqedonia e Veriut, si antare e barabart në aliancën më të madhe dhe më të fuqishme në botë, do të thotë të qëndrojnë në hartën e vendeve të sigurta, qoftë në rafshin politik, pa u rrezikuar nga askush, por edhe në rafshin ekonomik si destinacioni sigurt për investitorët. Njëkohësisht me vetë hyrjen në aliancë hapen edhe kufit për bizneset vendase, e kjo do të thotë rritje ekonomike që do të reflektohet dhe në standardin jetësor të qytetarëve të Maqedonisë, si rezultati një sigurie politike, ku qeveriset më mirë dhe më drejt, kur luftohet korrupsioni të kurit negative, mundësohet që të ketë ndikim pozitiv mbi zhvillimin e infrastrukturës, e që nënkuptojnë rrugë të drejta, hekurudha, sisteme të komunikimit dhe energjetikës. Si merit e sigurisë politike, do të ketë impuls pozitiv edhe në industrinë informatike dhe telekomunikimeve, si sektor kyç në funksionimin e NATO-s. Arsimi do të duhet të pësoj reforma dhe ndryshime konform standardeve të vendeve antare të NATO-s. Me anë të një arsimimi të mirë fillt, do të krijohet kuadër i cili kërkohet për të marrë pjesë në sistemin më bashkëkohor mbrojtës në botë e që NATO i kushton rëndësi jetike. Antarësimi i Maqedonisë në NATO
do t'i kontribuoj stabilitetit në rajon dhe paqes ndërkombëtare, por edhe prosperitetit ekonomik të Maqedonisë së Veriut. Duke qëndruar së bashku sigurohet paqe, ndërsa qëllimi i NATO-s nuk është provokimi i luftës, por parandalimi i konfliktit. Parandalimi i luftës dhe duke vepruar kështu krijohet stabilitet dhe paqe që janë thelbësore për prosperitetin ekonomik. Vendet tjera antare të aleancës presin që aleati i ri të vazhdojnë me reformat në sektoret e mbrojtjes dhe të sigurisë. Një qasje e tillë është e mirë për Maqedoninë e Veriut dhe e mirë për të gjithë. Ndërsa rritet edhe profesionalizmi i ushtarëve nga Maqedonia e Veriut, të cilët marrin pjesë në operacione të ndryshme. Procedura zyrtare për antarësimin në NATO u mbyll zyrtarisht më 27 mars pas depozitimit të instrumentit të pranimit në Organizatën e Traktatit të Atlantikut të Veriut nga Departamenti i Shtetit i SBA-ve në Washington, e pasi aleatët e NATO-s më herët të nënshkruan protokolin e pranimit të Maqedonisë së Veriut në shkurt të 2019-s, pasi 29 parlamentet kombëtare votuan për të ratifikuar antarësimin e vendit në aleancë. Përcaktim strategjik i Maqedonisë së Veriut. Stabilitet i rritur politik. Rritje e investimeve direkte të huaja. Rritje e brutoprodhimit vendor. Ulje e papunësis. Garancë për siguri. Luft kundër terrorizmit global. Ne jemi NATO.